Jo vetëm në qytet, por edhe në zonat periferike, po ndërtohen hapësirat posaçme argëtimi për fëmijët dhe çlodhëse për qytetarët. Bashkia e Tiranës dhe Agjencia e Parqeve dhe Rekreacionit kanë nisur punën për krijimin e një tjetër sheshi pushimi dhe këndi lojrash për fëmijët, këtë herë në zonën e Yzberishit, pjesë e njësisë administrative Kasharë. Në nisjen e punimeve, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj theksoi pavarësisht pengesave, bashkia do të vijojë punën për të çliruar hapësirat e uzurpuara dhe për të krijuar ambientet e duhura për fëmijët. Ai shtoi se këndi i lojrave të Kasharit do të jetë i dyti më i madh në kryeqytet, pas atij të ndërtuar te kodrat e liçenit dhe se ai do shërbejë të gjithë fëmijëve të kësaj zone. Ky investim përveç se është një investim direkt për fëmijët, për këndin e lojrave dhe hapësirat sportive, është edhe një sinjalizim i investimeve që ne do të vazhdojmë bëjmë në zonën e Yzberishit. Ne kemi filluar fillimisht me ujin, uji është jetik dhe furnizimi me ujë ka qenë një ngërç i disa viteve që tashmë është zgjidhur, tashti po kalojmë në investime të urbanistikës. Kjo zonë ka pasur një filozofi në të kaluarën, nga qenë pallate, zhul, pis, plera. Tani kjo filozofi duhet ndryshojë. Nuk mund të ketë vetëm pallate, duhet të ketë hapësira shlotëse, duhet të ketë pasërti, duhet të ketë edhe hapësira sportive, duhet të ketë më shumë fokus tek fëmijët, jeta është më shumë se sa beton. Kryebashkia Koveliaj ftoi gjithashtu qytetarët që të bashkohen në nismës në 13 nëntor për pastrimin e kryeqytetit. Dua të ftoj gjithashtu gjithë qytetarët e Kasharit, e Yzberishit, edhe të gjithë Tiranës, në datën 13 nëntor, ne do të kemi një aksion masiv pastrimi. Është shumë bukur që ne protestojmë për gjithçka, por është akoma më bukur që ne të japim me shembullin ton mesazhin që ne besojmë tek ato që themi. Ndërkaq drejtori i Agjencisë së Parqeve dhe Rekreacionit Blendi Gonçe sqaroi se parku i Yzberishit është sheshi i dytë më i madh në Tiranë, me një hapësirë rreth 2300 m2.